Një pyetje radhës na vjen nga një vllaj i sprovuar që thot: "Më ka vdekur babai ka 4 muaj. A më lejohet rregullimi i varrit të babait?" Sipas gojdhënës dhe sipas gurrës së ignorancës son popullore është që deri në një vit nuk lejohet dhe në kryt vitit rregullohet varri. Po kjo është ignorancë, jo fe. Me fenë e Zotit, me fenë që ka zbritë Allahu mbi Muhammedin alayhis salam, mund ta rregullosh varrin qysh të nesërmen. Qysh ditën e tretë, qysh ditë mas 3 javësh, mas 1 muaj, mas 2 muaj. Dhe kur themi rregullim varri, themi sipas Islamit, jo rregullim varri me kate, me piktura, me skulptura, me gjona kështu. Rregullim varri sipas Islamit do thotë një bordur e thjesht, një pllumb e ngritur, e gjerë, një bërxhik, e gjerë një bërxhik, e gjatë një pllumb nga fillimi deri në fund 4 orë, edhe një gurkë koka, një gurkë këmbët. Ky është varri sipas Islamit.